Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics do të flasim për atë që është sot dita, në fakt dita e Europës, megjithse ka patur mjaft zhvillime, në fakt unë mikrisht e kisha programuar emisionin për çështjen e integrimit kryesisht, pasi ka edhe zhvillime në këtë raport, ka një tjetër gjuhë në fakt që ka dy ditë që po përdoret nga kryeministri në raport me tre vendet që kanë shfaqur tashmë skepticizmin hapur. Kësaj gjuhë është bashkuar sot dhe kryetari i parlamentit, zoti Gramoz Ruçi, ndërsa sot një tjetër zhvillim i papritur ka të bëjë pikërisht me shkarkimin e kreut të prokurorisë krimeve të rënda, por jo vetëm shkarkimi. Ka patur mjaft reagime, reagimi i fundit është i ambasadorit amerikan Donald Lu në lidhje me largimin e besnik Haidar Matajt, ka reaguar lideri opozitës, ka patur një reagim nga vetë prokuroria e përgjithshme. Gjitha këto do të mundohemi t'i trajtojmë në një emision të cilin e kam titulluar Integrimi dhe lufta kundër krimit. Së pari nis me prezantimin e të ftuarve me zonjën Elora Gjebrea, deputete e Partisë Socialiste. Më mirë se erdhe zonjë Gjebrea. Mirë, faleminderit për ftesën. Gjithashtu kam të ftuar zonjën Luciano Boçi, deputet i Partisë Demokratike. Më mirë se erdhe zonjë Boçi. Faleminderit. Ndërkohë është me mua në studio Gjergj Koja, politikan. Mirëmbrëma, zoti Koja, mirëseve. Kënaqësi dhe për ju. Ndërkohë kam dhe analistin tonë të përhershëm Ilir Kaleme. Mirëmbrëma, Kaleme, mirëseve. Zonja Gjebrea, do doja ta nisja pikërisht me atë që ishte zhvillimi i ditës dhe padyshim që i ka bërë përshtypje të gjithëve fjala e kryeministrit, ku ai ka dhe një ironi në raport me tre vendet, por për të hyrë më tepër në temë, do doja që vetë ta ndiqnim si e shprehu Rama dhe Ruçi në lidhje me tre vendet skeptike dhe më pas rikthehemi për të përfshirë edhe atë që është çështja Tahiri në raport me çështjen e integrimit. Po ndiqim se si Rama i përgjigjet Francës, Gjermanisë dhe Hollandës. Gjermania, Franca, Holanda po dhe të gjitha vendet e tjera na detyrohen ne që të na japin mundësin thjesht që të vazhdojmë thellimin ton. Dhe na detyrohen ne sepse i detyrohen vlerave, parimeve dhe vizionit që mishërojnë si leadershipe sot për Europën dhe më vjen përqeshur kur vijnë delegacione me fact-finding. Vinë në mëngjes dhe ikin në mbas dite për të mbledhur fakte. Çfarë lloj faktesh mund të mblidhen brenda gjysmë dite, ndërkohë që Komisioni Evropian është një ushtri ekspertësh dhe burokratësh të panumërt që han fakte, pin fakte, flasin fakte dhe dëgjojnë vetëm fakten. Takojnë mua, takojnë ca deputet, takojnë dhe mikun tim të shtrenjtë, me cilin na bashkon sigurisht në rrugë të ndryshme dashuria për Hollandën, Luzim Bashën, dhe largohen, dhe mbledhin fakte. Mbase, po të kishe negociata për të bërë pjesë e Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk e di, mund të kishe qenë më e lehtë. Mbase. Sepse nuk do duhet bindim 27 koka. Kënga e të ashtu quhet është të identifikimit të Shqipërisë dhe të Shqiptarëve me krimin, me korrupsionin, me drogën dhe me prostitucionin, fenomene që nuk janë shqiptare, dhe gjitha këto fenomene nuk i quajnë shqiptarët në Evropë. I jetën mes evropianëve. Se do të vazhdoja t'ju thoshja, kolegut holandez, që në qofë se është një njëlezez në djelëdhja hashashit e vetënja, në Shqipëri, para vjenë Hollanda, teknologjia vjenë Hollanda, tregu është në Hollandë, se është e ligjëruar, dhe unë nuk akuzoj Hollandën. Kjo është deklarata e zotit Ruçi, me sa duket debati ka lindur në studio, po ta nisim me ju, zotja Gjebrea, se unë fakt për dëgjoja zotin Rama dhe mund duk si kur zoti Rama e ka ndarë mendjen që këto tre shtete do votojnë jo. Duket një lloj ironie, tashmë ka kaluar në fazën që Rama e ka shumë të sofistikuar këtë çështje ironisë, po të bësh ironi me Gjermaninë, Holandën dhe Francën nuk është, besoj se është pak si të bësh ironi me liderin opozitës ose me nuk e di me
kryetarin e LSI-s. Çfar po ndodh? Ne e kemi të sigurt jone këtyre tre shteteve? Unë kam qenë në fakt Denis sot në të dyja takimet, edhe në takimin që u bë, që organizohesh nga Ministria e Europës punëtit jashtë në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, ku kryeministri që e prezent, ashtu dhe në takimin që kryetari i parlamentit pati me gazetarët dhe me një pjesë të deputetëve të qytetit të Komisionit jashtëm dhe të integrimit. Dhe ai ishte qose e lexojmë atë çfarë tha kryeministri, tha atë që Shqipëria ka kaluar nëpërmjet një procesi të vështirë për sa i përket analizimit dhe punës që duhet të përmbushte, për sa i përket pesë prioriteteve dhe kjo ka qenë një punë në bashkëpunim me Komisionin Evropian. Komisioni Evropian tashmë është fakt që ka dhënë rekomandimin për çelin negociatave pa kushte për Shqipërinë dhe tashmë kjo do të analizohet nga shtetet përkatëse, të cilët kanë dhe specifika për sa i përket mënyrës se si ato votojnë në këtë rast. Pra në qoftë se Gjermania, për shembull, ka një tjetër specifik, kalon nga qeveria, rekomandimi i qeverisë analizohet në parlamentin gjerman dhe aty me shumicë bëhet një votim. Pa dyshim që, sikur se dhe ne në parlamentit tonë, nuk kemi pozitë dhe opozitë, ka kundërshti, është rëndësishme që të sqarohet çfarë Shqipëria ka bërë deri në këtë moment, çfarë Shqipëria kërkon, dhe kryeministri foli shumë qartë për sa i përket çfarë Shqipëria ka arritur dhe çfarë ne kërkojmë ose ju kërkojmë vendeve për të na mbështetur në këtë proces. Ktu nuk mendoj që kishte ironi apo ishte fare i qartë kryeministri në atë që sigurisht edhe mendimi i tij dhe besoj që është normale që një ekip me disa deputet nuk mundet për një kohë fare të shkurtër, po gjithsesi Shqipëria ka për detyrë apo deputetët parlamenti, gjithë kryeministri kanë për detyrë që të japin informacionet që duhen nëse kërkohen. Shqipëria e theksoi edhe një herë e ka përmbushur detyrimin e saj. Pra ne nuk kemi çfarë bëjmë më, sepse edhe koha është shkurtër, sigurisht tani diplomacia është vënë në lëvizje, ministri i jashtëm ka qenë në disa takime, kryeministri po ashtu do të shkojë në samitin e Sofjes, kanë ardhur disa deputet këtu, pra është rritur shkëmbimi i bisedave dhe patjetër lobimi për atë që ne duam dhe shpresoj që ky do të jetë një vendim pozitiv. Nuk bëhet fjalë që ka teori konspirative për një jo, bëhet fjalë prapë që neve të na jepet mundësia për të vazhduar pjesën e dytë të rrugëtimit tonë, një aq më tepër që ne jemi në një udhëtim, rrugëtim shumë të mbarë, kur brenda 5 viteve ne kemi arritur të marrim statusin e vendit kandidat në vitin 2014 dhe në 2018 hapen negociatave pa kushte nga Komisioni Evropian. Zoti Boçi? Në fakt, duke parë insertin, kryeministri sigurisht që më mundua në gjuhën e tij të përdori ironinë e zakonshme, po çështja nuk është që ka ironi apo s'ka ironi. Më shumë ishte pozicioni një fëmije që nuk i kanë dhënë karamelën e radhës, pasi ka marrë shumë dhurata, shumë pritje të mira, dhe më thëmë, nga ajo pjesa e mënyrës se si Rama ka reaguar ndaj pritjeve ndërkombëtare, si ka përdorur, dhe në fakt ishte një gjuhë mërzitje, e shprehur në forma tjera, pasi sigurisht ato detyrimet e Europës gjithë shqiptarët i njohin, por sikurse detyrimet e Shqipërisë ndaj Europës gjithë shqiptarët i njohin për përmbushjen atyre rekomandimeve që janë shumë qarta dhe që janë trajtuar dhe janë shtjelluar, sepse Rama harron një fakt shumë të rëndësishëm, se tha diçka aty si batut që vinë edhe hanë fakte, pinë fakte, dhe nuk tha që Rama në kohën e vetë, kur ishte në opozitë, i bënte me barë faktet, edhe i qonte si letra në Komisionin Europian për të penguar pikërisht procesin për cilin po flasim sot, mos harrojmë letrat për Griseldën, mos harrojmë çështjen e qarkut fierit, se ka qenë po ky kryeministër që i ka shtyrë këto ura dhe këto pengesa dhe sot si duket po vuan pasojën e këtyre pengesave. Ndërsa ajo pjesa, dua të sqaroj pozicionin, jo të lutem, një pozicion, ta them unë deri në fund, do bëjmë marrëveshjen e fjalës, sepse çështja e karamelës është e Ramës, ndërsa çështja se s'bëhet fjalë për dhurata, është çështje merite këtu.
Merita i takon. Merita i takon. Merita i takon shqiptarëve. Dhe ka një diferencë shumë të madhe. 40 tetor, çfarë ta çojë ta çojë deri në fund? Po ta çojë pyetjen. Ta çojë unë deri në fund mendimin. Sa është një komision shumë burokratik që ka shtjelluar gjithë situatën. Mos ndërhyj në, domethënë mos ndërhyj, mos ma prish ligjërimin tim sepse mos bëj analogji. Ta them unë mendimin tim deri në fund dhe pastaj nëse ke vërejtje, mund ndërhysh. Çështja është e qëndrimit të kundërt që po bën sot opozita në raport me qëndrimin që ka pas majoranca e sotme. Po. Sot lobimi, sepse nuk u përmend në fakt, por është e vërtet, lobimi vazhdon dhe për sa kohë do ketë testë të hedhur dhe për sa kohë do ketë diskutime, do ketë dhe lobim. Dhe lobimi po bëhet edhe nga opozita, sepse Basha e ka bërë lobimin në Gjermani, e ka bërë edhe në takimet e tij. Pavarësisht vërtetës, pavarësisht gjërave që ulërasin dhe që përtasin sot, për përmbushjen e atyre detyrimeve faktike, sepse nuk kanë gazëllim, mos e mendoni që kanë gazëllim nga ana opozitës, mos e mendoni që ka gzim, jo fare. Ky është një proces që ka nisur në saj të angazhimit politik të forcave politike. Por ka një gabim, prandaj e trajtova çështjen e karameles. Politika e sotme kërkon ta trajtoj si trofe politik. Dhe këtu është qasja e gabuar, nuk është trofe politik, një force politike. Dhe kjo ka bërë që publiku të jetë shumë neutral, sepse s'keni bërë sondazhe. Sa publiku e pret, është mine frego, është në raport, largur, në raport me atë pjesën e pasionit që ka politika për integrimin, në raport me mënyrën si qaset ajo. Pse? Sepse trajtesa si trofe politik e ka larguar interesin e publikut dhe duket sikur nuk është interes i publikut, është më afër qytetarit, por është një interes i politikës. Ky është perceptimi tërësor publik. Po flas për çështjen dhe si qaset politika. Sa kohë çështja do trajtohet si trofe politik, sigurisht do ketë dhe ligjërim till, thash një fëmijë mërzitur, po ishte që kërkon të marrë. Shumë mërzitur ishte dhe ishte shumë sulmues, ishte shumë sulmues edhe aty janë 3 vota kundër. Prandaj nuk ka rëndësi ajo. Çështja e votave është rëndësishme në raport me neve se çështja e votave, sepse çështja e votave nuk u tha edhe nga përfaqësuesja e PS-s, nuk tha çështje votash, sepse shprehu siguri, aty është çështje votimi në parlament. Ne po diskutojmë sikur këto vota janë dhënë kundër dhe do gjejmë arsyetimin. Sepse po të nisësh nga ky lloj paragjykimi dhe nëse ti përdor faktorin dhe elementin sulmues, atëherë ti nuk pret gjë më, po ke marrë një përgjigje dhe po reagon ndaj kësaj përgjigje. Prandaj thashun, qasja është as diplomatike dhe as në lartësinë e detyrës dhe staturës që duhet ketë një kryeministër. Dhe kjo prandaj duhet korrigjuar. Pavarësisht dyshimeve, pavarësisht që të bëjmë një që ta shpërndajmë, po kishte diçka vetëm shkurt nëse që edhe të kemi mundësi të shpërndajmë të flasim. Tash këtu nuk kryeministri foli shumë qartë dhe nuk ja vlen tash të rrotullojmë në një temë domtimi që nuk nxjerrim gjë. Pasi aty u tha qartë që ne kërkojmë mbështetje nga vendet anëtare. Nëse kryeministri vlerëson që një grup ekspertësh vjen për gjysmë dite dhe kërkon disa informacione të cilat ndoshta janë dhënë të detajuara dhe janë pjesë e gjithë këtij ushtrimi, gjithë këtyre punës të 5 prioriteteve që janë bërë në kundrejt të disa viteve, atëherë këtu s'ka asnjë gjë që ne duhet ta ekzagjerojmë, ashtu sikur se ne nuk kemi ardhur të bëjmë sondazhe. Jo, ekzagjerova asgjë fare. Pra, nuk kemi ardhur të bëjmë sondazhe, nuk duhet nisni nga ai horizont pritës, që sikur është përgjigje negativiste, sepse a mund të them diçka? Nuk e thashu përgjigje negativiste, e tha Denisi në këtë rast. Ne duhet vazhdojmë lobimin. Unë kuptova nga Fjalë Ramës. Deni, nëse tani nuk kemi ardhur si shqetësim dhe dakord jam domun. Ço të themi se si e percepton publiku, ne jemi këtu. Unë sa në qofë se bëhet fjalë për perceptime, unë sot kam zhvilluar një bisedë me mbi 30 gjimnazistë, përsa i përket, me që ishte dhe dita Europës, edhe në zonën ku unë jam deputete, dhe ishin shumë të informuar dhe shumë optimistë, bënin dhe pyetje inteligjente përsa i përket çfarë Shqipëria do të marri në momentin që ne jemi në negociata, pra jemi bërë tashmë, marrim statusin e Zonja Gjebrea, çështja e kuriozitetit, nuk është brezave. Jo, kuriozitetit. Lutem që ta sjarrojmë mungesën, ta sjarrojmë. Çështja e mungesës së optimizmit është vërtet. Se vjen kjo. Nuk ka njerëz indiferent, por kundrazi këtu. Zonja Gjebrea, po ju vin ndim duket me ligjërimin tim. Po them që ka lodhje edhe nga publiku për pritjen e madhe dhe ëndrrën e madhe. Dhe tash i përdoreni edhe ndonjëherë kur japin argumenta, opozitarët mund t'i përdorni në favor. Sepse unë po e përdor për këtë favor. Dhe nuk po them se njerëzit janë kaq entuziastë dhe kaq mërzitur, mos u bën një sondazh. Jo kurioziteti është tjetër dhe entuziazmi është tjetër. Zoti Koja dhe zoti Galeva. Zoti Koja, që ta sqaroj edhe unë atë çfarë kisha.
Rama e ka shprehur qartë që Shqipëria e ka përmbushur detyrën sepse ka një vlerësim të komisionit. Ndërkohë dje deputetëve holandezë u ka thënë keni ardhur kot sepse nuk keni çfarë bëni për 24 orë. Tash duhet të ndeshëm me fjalët. Dakor, keni ardhur. Ne jemi nevojtar të votës së Holandës tani. A është kjo gjua që duhet përdorur kryeministri? Kjo është pyetja. Po. Pra, spari, unë mendoj që këtu nuk jemi në rolin e komentatorit për të komentuar kryeministrin. Spari. Jo, ai është kryesori tani. Jemi këtu besojmë në rolin që na takon të një të analizës politike të realitetit të situatës dhe të sfidës që ka Shqipëria. Spari. Së dyti, unë mendoj që skepticizmi i kryeministrit ndaj euroskeptikëve është në fëmijët e të tërëve. Pra, ai ishte skeptik ndaj euroskeptikëve. Dhe padyshim që euroskeptik ke plot në Europë, në parlamentet e vote ndryshme, siç edhe ka një zgjidhje në Itali që u mbyll një licitatur pa filluar akoma, të zbën dot qeveri, e kështu me radhë shumë edhe shumë faktor apo ngjarje të tilla që në fakt nuk i bëjnë fare mirë as klimës në Bashkinë Evropiane, as sfidës për të zgjeruar Bashkinë Evropiane. Pra në këtë mes, ky lloj skepticizmi i kryeministrit besoj që është në favor të Shqipërisë. Për sa përket qasjes dhe atë çfarë tha zoti Boçi me drejt kush është e reja këtë mes apo merita këtë rast. Po më po, duhet të themi një gjë, duhet ta parim gjithë bashkë. Sfida është e tillë që këtij kryeministri, që quhet Edi Rama, pa i bërë asnjë lloj as osanaje dhe as tifoz lëku, po them që i ka ngelur apo fitoi, nuk e di, merita që përfundimisht ta bëj serioze procesin e integrimit, me gjithë sfidën e vettingut dhe gjithçka të gjitha kushteve që bëi ai vuri, te gjithë ata marrën apologji. Ishte asnjë nga ato që the ti, po apologji po shumë. Domethënë të shumë televizive bërë si apologji. Domethënë duke bërë një mjak kult pas politikës shqiptare, duke marrë përsipër. Jo, nuk është merita, nuk është. Po them që gjithë pas nuk e gjatë. Kjo është 20 vjeçare. Kjo është 20 vjeçare. Unë dash argument, ata ja ka penguar. Ju thoni tani sepse s'dua drejtohen me ti, ju thoni që është merita e kthi që dali me vetingun, dhe në qovë se ka një penges kërësore, sot është pikërish drejtësia, e ka ke rekomandime, e ke të rekomandime. Do më thënë, në brënda 5 vite dhe gjëra. 5 rekomandime këtë, 5 të ke, si që ke në 2013, i ke dhe tani. I shikojmë një nga njët. Po, i kam parë një nga njët, 5 të ato janë, ato mbërë. Për rapin negociatave. Po. U mendoj që më shumë se kaq, majoransa qeverisë, por mbi gjitha politike shqiptare nuk mund të bënte deri tani. Dhe pa dyshim që ky lider i majoransës pati i meritën që e qoj dejnë fund të histori, pa u këthyre mrapa, edhe pse sfida edhe pasojt ja shumë të mdha, kur të gjithë para se ti alin njëri tjetër, të bërë si kërgodis njëri tjetër, dhe as kush nuk bënd të ato që do të bashkë një Europian, dhe gjithë mbroni njëri tjetër, apo jo? Dhe, po, kështu është. Historia nga fakte, jam blokuar tre ligje dhe dy kode në parlament, 2013. Kjo e kuptoj këtë, pra Edi Rama e kuptoj këtë, dhe pa dyshim që ngriti gjithë infrastrukturën për kace, e qoj vendin pa tjetër një veting të drejtësisë, që do të pasohet me vetingun e politikës, sepse nuk do këtë integrim bëhe pa veting politike, harojni, dhe vetingun politik do të pasohet një mirë e drejtësin, se vetingu, ose më sakë, pislëku politikës, ose dhe pislëku në sistemi drejtësis, me një qka që ka po ndodhë, dhe këto të dyja, pa dyshim që jam merit e kësaj majoranse, të nuk mund të amboj asë kush, tani, a ishte merit e këti, a i ngeni këti, o nuk e di këtë, Do e lavdërojmë kryeministrin. Ta mbaroj, ta mbaroj zoti. Një fjalë të lutem. Vetëm një gjë se nuk e kuptoj tani. Komisioni Evropian rekomandon hapin negociatave. Shqipëri në 2018, Shqipëria bëhet vend kandidat në 2014. Në 2016 zonja e Gjebrea. E kemi marrë dhe një herë tjetër rekomandimin. Është i dyti rekomandim pa kushte. Është i dyti pra shqiptarë. Tani po sa vendet e tjera, sa vite i dashur. Ja mund të japim një përgjigje. Ja ta japi Kalema një përgjigje. Shqipëria mund të japë një vendet e tjera. Zoti Kalemaj, në fakt në lidhje me këtë që tha zonja Gjebrea, që e konsideron rezultat pozitiv dhe një rekomandimit pa kushte për 4 vjet, unë e shoh negativ dhe mund t'ja pashtoj. Negativ, po? E quaj negativ sepse Serbia e ka marrë për 2 vjet jo rekomandimin, po ka marrë status hapjen e negociatave 2 vjet pas marrjes së status kandidat. Në 2010 e ka marrë Malizi statusin kandidat, në 2012 ka hapur negociatat. Serbia në 2012 ka marrë status kandidat, në 2014 ka hapur negociatat. Ne jemi gjatë, pra tani që flasim,
2 vjet më pas Serbis, 2 vjet më pas Mali të Zi, dhe mendojmë, jemi 50-50, hapen apo nuk hapen. Tani pse nuk hapen? Sepse u kanë abizuar Shqipëria. Dhe këto, jo më larë se para një jave, Die Welt, me madhe, a i përdishme me madhe Gjermane, e a thoshtë në faqet parë, një e treta, e kishe për dhe intervjis me kërëministri, ishte një seri cikle, shkrimi e që i ka bërë Die Welt, dhe jo vetëm, Financial Times para disa muajsh, ku thuej që një e treta media franceze, një e treta kanabisit në Europë, vjen nga Shqipëria. Për mos tëmë pastaj që raportit e parlamentit Amerikanë të shtetit, dhe raportet Freedom House-i për lirin e medias e tjerë, por raportit e parlamentit Amerikanë të shtetit përshkuan të Shqipërinë si vënd tranzit të drogave të forta. Kalema, të nërëmi pa të lirë, të lutëm. A ka frenuar këto integrimin absolutisht një po. Jo, uta Marosa, nuk ka fornë vetëm një pyetje të vogël. Pse për Italinë, për shëmull, nuk është problem kanabizimi i Shqipërinë, se duhet parë dhe pak, ne nuk kemi më si në vitë 90 që qëfar thonë ta marim shablon. Pse për 24 vënde nuk është problem kanabizimi, për 3 vënde që nga problem? E para, nuk është, ju bët një tablo shumë bardezi, nuk është 25 apo 24. A ka probleme Bashkimi Europian sot? Probleme që kanë të bëjnë me lodhjen nga zjerimi, apo debati me stelimi dhe zjerimit, absolutisht i po. Duke që nësam një lektorje i asaj fushë, nuk mund të përshkuaj debatit e tila që nga filimi i, dhe me dhe me gjashën e famshme, dhe pasaj... Ti referohemi rastit Shqipëria? Po, si do të kuptojmë Shqipërinë, po ju referohem rastet analoge. Pra, ka pas një debatit e tila në bëja, absolutisht që ka pasur. Gjithmonë, kur bëja është zjeruar, nuk është e luar, pra nuk ka ecu drejt federalizimit dhe e kundër ta. Po në rastin konkret me Shqipërinë nuk kemi një debatë të tillë, ju thatë Italia, sepse Italia ka krizë së përshtatshme, ta zoti Kuaja, momentalisht është në krizë politike, nuk arrin dot të zgjidhë qeveri, mund të shkojnë në zgjidhje parakoshme. Ka 24 orëshin e fundit ku duhet të bjen dakord Lega me 5 Stele dhe me partinë Berlusconi. Ndërkohë që vende si Franca, dhe sot e pranoi kryeministri vetë deklaratë e keni verbatim, që thaj që Franca është vëndi kryesor euroskeptik, Holanda, dhe deklarat e ti që sot pas takimit me delegacion holandes, dhe ishte një deklarat zhgënjuse, pra nuk pritja të mbëllojnë bështetin nga delegacioni i findings, dhe të një tre shtetet jarë për jo, se qa do ndonë që shumë Holanda, në politikë të gjitha ta që njojnë Bashkimin Evropian, e di që Holanda nuk ka një politikë të jashme të pavarur në gjithë qështetë në dha, gjithë të ullëta, po Holanda kërësisht, e vëp qëndrimin e vetë në politikë në jashme në të njëtë imbim me Berlinin. Pra Amsterdami dhe Berlini plasin në të njëtë njëtë njëtë. Janë të pa numër të rastet në Bashkimin Evropian ku Amsterdami ka marrë të njëtë një qëndrim identikit si Berlini. Pra për gjëra që Berlini nuk t'i thotë drejtë për drejtë, kemi Holandën e cila pozicionat. Berlini, tani thash, për arsye të kostë televizive mund t'i jepja dhe më shumë. Jo, më shumë. Berlini në nëntor ishte vëndi që nëzori kartonin e kuqë. Jo me lakë se nëntor, ishte në nëntor, ishte Berlini që vendosi mos t'apeshi në vjetor, mos t'apeshi në vjetor, apo si e Berlini. Sa më dushoj për 3 muaj, apo për 4 muaj. Të lutë. Pra, ne jemi një situatë ku përshkak të dëshirës një pasnjëshme, përshkak të dëshirës një pasnjëshme, ne jemi shumë në basë Serbis, ku sot kemi një lider si Vučić, i cili dikur ka qënë zëdhënsi i partisë Shëshenit. Dhe sot është shumë afër Brukselit, me gjithë afërsi që ka me Rusën. A jeshtë afër dhe Putin, ësë apo e takojë? Absolutisht, po, me gjithë se është ka qafër dhe losë në barasklarëksi mes Washingtoni dhe Rusis, a i është shumë afër Brukselit, sësa e mine. Mali Zi, i cilë është një shtetë rishtar, hapi 33 kapituj, nga të cilat ka përmbyllur 3. Serbia, ndërko, ka hapur një dyzin kapituj, dhe ka përmbyllur 2 kapituj të parë, dhe të dy shtetet ka një datë fikse se kur dojnë Bashkimin Evropian, si pas Jean-Claude Junckerit, 2025-ën. Për Shqipërin, edhe në qofë se japë këtë vit, dhe jo për merit qeveris, edhe në qofë se japë, se qeveria do të apërdoj si kapital politik, nuk është për të përfituar një rapalë, është për të përfituar shqiptarët. A i proces mund të zjasi dhe 15, dhe 20, dhe 25 vjetë, pra dy në kalendat greke, në qëse nuk kryen reformat e dura dhe nuk ka bukët. Zonja Gjebreja, tani... Në të flasë vetëm thjesht e kato që tha Iliri, beso që mund të drejtoj me emër. Atere, dy gjëra që janë të rëndësishme, para që neve, si pas jush, jemi mbra pa krasuar me vëndet e tjera, e dyta, dhe dyta pjesa e raporteve. Tani, e para njëherë që ne, po flasim tash i Partia Socialiste, është në pushtet që në 2013-ën. Dhe brënda një mandati 5 vjeçar,
kemi arritur dy suksese. Tash këto nuk ka njerëz që mund t'i mohoj. Statusi vendit kandidat 2014-ën dhe puna kolosale që është bërë për të marrë këtë vendim nga Komisioni Evropian. Në dy kritere krahasimi janë bërë për sa i përket raportit me vendet e rajonit. Progresi nga 2016-a dhe niveli përgatitjes për antarësim. Meqense ju përmendët pjesën e Serbisë dhe sipas pesë prioriteteve shkurt vetëm nga një fjalë duam të them. Në pjesën e administratës publike, ne jemi në shkallën e përgatitjes për antarësim, jemi në të njëjtin nivel si vendet e tjera kandidate. Në lidhje me progresin që nga 2016-a jemi po aq mirë sa Serbia dhe një shkallë pas Malezisë dhe Maqedonisë. Në reformën e drejtësisë jemi më lart se Malezia, i cili ka hapur tashmë negociata dhe në të njëjtën shkallë me Maqedoninë dhe Serbinë. Lufta kundër korrupsionit në të njëjtin nivel përgatitje për antarësim sa vendet e tjera. Kjo tregon që sa vendet e tjera. Ne jemi ndër 20 vendet më të korruptuara. Malin e di Serbin, të lutem shumë tash. Ka raportin e Dashit, si mund të thuash? Atë raportin e Dashit zoti Boçi. E kam analizuar ndër 20 vendet më të korruptuara. Të lutem, një e kam analizuar që nga viti 2009. Ndërkohë janë ato vendet tek 20 vendet më të korruptuara. Po flasim tash. Edhe një herë ju vetë përmendni Serbin, pastaj tash nuk doni që të përmendemi më. Të krahasojmë me Serbin. Jo, po s'ka krahasuar se Serbia nuk është ke 20 vendet më korruptuara. Apo flisim për sa përket vendeve që janë. Po një minutë pra tash po flasim për vend. Nuk është e thënë që hap negociata ti bën progres. Shqipëria ka bërë shumë progres, megjithëse disa vende ja mund të jenë përpara nesh. Dhe nuk duhet matur kjo gjë, por duhet parë pikërisht me këto dy nivele krahasimi që i ka bërë edhe Komisioni Evropian. Nuk po i them unë këto gjëra. Janë dy kritere krahasimi shumë të rëndësishme, sepse u përmend vetë pjesa e Serbisë, Malezisë, Maqedonisë e kështu me radhë. Vazhdojmë tek pjesa e raporteve. Për sa i përket dhe këtu është një merit që unë nuk e di se si opozita nuk është në të njëjtën frymë me opozitën, kur vetë kryeministri i tha dhe i ftoi dhe kryetarin opozitës tuaj, hajde shkojmë së bashku dhe lobojmë për të mirën e Shqipërisë. Ka bërë lobimin së bashku. Pasha e ka bërë. Po, kam parë di, ne kemi parë lobimet si bëhen. S'ka pse ta bëjmë me ramën lobimin, ai ka linjën e vet politike. Po pse nuk ka pse ta bëjmë? Pse mos tregojmë neve një frymë bashkëpunimi opozit opozit dhe të tregojmë dhe Europës që jemi bashkë për gjëra të rëndësishme. Sepse i kanë frikë grekët kur japin dhurata e kanë përdor, por kur takon ramën thaj kontrollo dorën, ka gjen dora apo tash shumë tash më ka një nivel këtu tash në pabesia e marrveshjeve, pabesia zonja Gjebrea e ramës, pabesia e ramës, o do bëjmë mos bindje të pabesia e ramës, sepse pabesia e ramës është epike, është epike zonja Gjebrea, është epike pabesia ishte një ftesë, po nuk mundet, po jo nuk është sinqer fare, jo është transparente, sepse rama sa çiste transparent. Hajde të tregojmë që bëhemi bashkë një gjë të rëndësishme. Ai transparent ka qenë edhe me opozitën. Nuk është transparent Rama. Hajde të tregojmë tash që kemi një gjë. Nuk kemi parë gjë akoma Rama që zonja ndoshi për të diktaturës së dy parlamentit. Pjesa e dytë Rama që ka kap drejtësi që ka i sinqert me opozitën, që po foni, që po thonë. Pjesa e dytë që ka të bëjë me raportet. Tash edhe këtu duhet pasur kujdes. I njoh shumë mirë dhe i kam lexuar në detaj raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, po ashtu dhe raportet e progres e raportit të Komisionit Evropian për sa i përket progresit. Tani ka një gjuhë. Pra, kur flitet për korrupsionin, bëhet fjalë për një fenomen i cili pranohet, por nga ana tjetër dhe jepen disa detaje të cilat tregojnë që qeveria është e vendosur dhe ka bërë përparime në luftën kundër korrupsionit. Ashtu sikurse tani ka një fjali, të lutem shumë tash. A mund i ka marrë me vete një që hapi më të bërë? Tash, po më letë të mbaroj të lutem. Me lecu ato letrat, nuk në del asë kërë emisioni. Me letrat në ju po i referoni. Referoni letrave, pra. Po ju referova. Atere, me lecu ato letrat. Letrat dalë nga zyra tuaja, nuk kanë besueshme. Korrupsion sistemik, jo korrupsion të lutem, i ke parë raportet dhe në vitet të tjera, pra këtu evidentohet një plagë dhe tregohet se si kjo plagë po shërohet gjatë viteve. Dhe këtu tregojmë që neve, po tash këtu çu me dorë raportin. Tani po juaj dhe jua këto i kam thuar edhe nga Rama, gjëra tjetër, ju nuk i kam marrë me vetë raportet, shikoj një nga një. Përmendet Shqipëria vend tranzit. Vend tranzit është përmendur në të gjitha raportet e tjera dhe prandaj abuzohet këtu. Se përmendni një fjalë tranzit, e dini juve që meqense jam marrë dhe me çështje të trafikimit të personave. Edhe në qoftë se një person, po themi kapet, dhe ai dhe është kapur një rast
transit, pra personi është trafikuar. Po është tjetër gjë. Një minutë trafikimi drogave me drogave. Po është logjika që të lutem shumë mos kërcet, tash të më lërë të mbaroj tani. Po po po, na truan dy gjëra rëndësishme. Na truan vetëm një gjë që është rëndësishme me serën e mashtrimit. Po po po, si e di? Po jo, po ska rëndësi të trafikimi. Po lërë të lutem shumë tani. Me gjë se ashtë që nuk e di tani. Lutem se ka për llogaritje, ka marrëshje kohë. Patjetër. Do të hap fjalën do më thuash pastaj që më ke thënë. Ta mora si shumë. Do të dua të them që përmendet vend tranzit, kjo zot thotë që është përmendur këtu dhe nuk është përmendur në vende të tjera. Ky zot thotë që edhe me 100 gram nuk përmendet në raport nëse është gram. Tu kalojnë tonelada, u kap 613 kg jo po fol fare janë këto. Terminologjia, terminologjia, atyre Denis të bëjmë, ju lutem të bëjmë një marrëveshje që secili të marrëveshje fjalë dhe të bëjmë disa shkarime pasi këtu përmend. Vetëm t'ju bëj ai pyetje se më po lejon ti pyetje. Sepse un po jap një përgjigje dhe pastaj bëj një pyetje, po dua t'jap një përgjigje në lidhje me meritën e kësaj majorance për marrjen e statusit vendit kandidat dhe duhet i referohemi edhe progres raportit edhe ecurisë së situatës. Mos harroni që në mars të 2013-s u kërkua nga Bashkimi Evropian miratimi i tre ligjeve dhe i dy kodeve. Midis tyre ishte ligji për nënpunësin civil që ju e përmeni si sukses të administratës publike. Përmenda që ka thënë Komisioni Europian. Ja, ishte dhe rregulloria e parlamentit. Lezova madje vetëm që ka thënë Komisioni. Nuk të ndërpreva. Ja, ta them. Lëmë gjërat të vogla. Edhe unë tek edhe një herë tjetër. Jo, komisionit dhe raporteve po i referohem, në 2013-ën ka pas një vizitë të Stefan Fylle atëherë dhe mos harro dhe nëse do ishin miratuar tre ligjet dhe dy kodet, ne të lutem, a të lutem, ta qoj deri në fund, ne do kishim marrë statusin e vendit kandidat në mars të 2013-ës. Zoti botë, dhe ja, le opozita po, ka rënë. Ato letra dhe tuaja janë gjërave tuaja. Ata them, ata them një herë. Po ne, si më jeni 2013. A pse tash me gjë Shqipërinë do të marrësh ti gjë Panova që ti ke gjë Shqipërinë, ti ke gjë Shqipërinë, ti ke gjë Shqipërinë. Ta çoj unë deri në fund, ta çoj unë deri në fund, ta çoj unë deri në fund. Po ta çoj unë, me gjë Shqipërinë do e marrësh ti, se kishe Lazaratin se merrje dot, ë. Kjo është logjika juaj, ë. Pa të kurajë dorë Shqipërinë se merr që unë e ruaj Lazaratin politikisht. Po këto janë absurditetet që thoni ju. Dhe një herë tjetër. Qofse vazhdojmë me ndërprerje, kjo nuk është etike sepse unë s'e ndërpreva. Dhe një herë, thash për meritën që ka majoranca për marrjen e statusit vendit kandidat dhe mos harron nga 12 prioritete, Iliri e di shumë mirë, në mars të 2013-s u deklarua që kishin ngel 5 prioritete. Janë po këto prioritete nga 2013-a deri në 2018-ën që ju si keni lëviz fare nga vendi. Dhe ne kemi plotësuar të gjitha prioritetet. Po po, kjo është vërtet administratë publike. Merri merri jo, merri raportet, merri raportet se nisëm me raportet. Dhe u pengua në mënyrë absurde për qarkun e Fierit dhe e dini shumë mirë. Dhe janë votuar kur votuan pasi mbaruan gjitha afatet. Dhe pasi bëhet marrëveshja e 1 prillit, e dini se ndoshta s'keni qenë kuvend, po un kam qenë vetë dhe e di shumë mirë, u miratuan në maj, në prag të zgjedhjeve, dhe ishte dhe vullneti jon në këtë rast, duke qenë se kishim dëshirë dhe ishim të angazhuar për marrjen e statusit të vendit kandidat. Dhe në 2013-ën ku erdhët në pushtet e kishit gati statusin nga ne, sipas këtij ju meritat mëdhaja, si nga 5 prioritete që ishin 2013-ën, po 5 ke dhe i ke çuar më poshtë kujtë zonë Goçi administratën që pas ke në një rënd po zonë me vendin e bashkimit evropian një gjë që ka kaluar nëse ka një pikë të dobët ose ti ta çoj deri në fund po ta çoj deri në fund 2014 ka kaluar ose dakord se jo, pyetja e publikut është Luçano, se edhe në japim negociatat në debatet e tjera, dikush është perceptimi i paktën i publikut që na ndjek, thotë Denisi ndërhyn gjithmonë ke pjesa juaj, tek pjesa tjetër nuk ndërhyn. Do të ishte rregull, kjo është për çështjen tënde, se unë normal do flas dhe çoj ti me një presion psikologjik. Negociatat do hapen apo jo? Se në 2013 ka kaluar. Negociatat do hapen apo jo? Se ju keni marrë viza, ju keni marrë NATO, po ti kthehemi këtu. Jo, tek pyetja jote ka një lloj sinqeriteti paksa historik, sepse ju ndërtoni horizontin ose perceptimin sikur është opozita që pengon se niseni nga majoranca e sotme kur ishte në opozitë. Jo, duhet të pozihemi për të luajtur. Jo, jo, sinqert, ne pozihemi, ne pozihemi për qeshorin. Ne ta nuk e kupton Denisi thotë se si ka mundsi. Se këtë pyetje që do hapen negociata, që do hapen negociata, apo jo? Këtë pyetje dhe përgjigje nuk ka as kryeministri dhe as normal që çuditë personi që jep viston për hapjen e negociatave. Ne pjesën e lobimit dhe pjesën tonë, qëndrimeve tona, e shprehim në bërjen politik, në qëndrimet tona në parlament, në bërjen e lobimit, me ato element që opozita ka në dorë.
dhe sigurisht ne s'mund ta fshehim të vërtetën poshtë tavolinës apo ta fshehim e dëgjova çam tha ne ta nxjerrim më vonë ndërkohë po shtrojmë argumentat sepse është çështja që parashtroi Iliri than nëse ne i marrim për gjeopolitik dhe kjo është benefit i shqiptarëve dhe i Shqipërisë është tjetër gjë por nëse ne flasim për meritat e qeverisë ndal bekta se ka ndek. Hajde të flasim realisht dhe un po them po i kap me radh 5 prioritetet dhe s'po mlini kohë që lufta ndaj korrupsionit nuk është zhvilluar dhe nuk është bërë në lartësinë e duhur dhe sot jemi ndër 20 vendet më të korruptuara. Lufta kundër hap për para këtyre vendeve në dy ditët e fundit. Kështu thot Komisioni Evropian. Se kuptoi tani? Kemi pas Komisioni Evropian na shqyrton ja, ja, në një mënyrë. Ja, ja, jemi ke shtëpia jon, jemi ke shtëpia jon, jemi ke shtëpia jon. Po pra. Jo, unë nuk do them ç'e thot. Po jam edhe një herë, unë nuk do them çfarë thot. Çfarë thot? Edhe një herë zonja Gjebreja. Ju lutem, jemi për ta. Unë nuk po them publicitet. Çfarë thot? Ta mbaroj. Ata mbaroj. Po. Sot ne kemi kaluar pothuajse se vazdojmë të vuajmë. Ata tregoi kështu atë. Parlamentin më të kriminalizuar se po flasim për krimin. Krimi sot ka kap ekonominë shqiptare. Ekonomia shqiptare është tërësisht e kriminalizuar, ka humbur sensi i tregut lirë dhe i konkurrencës lirë. Sepse kanë hyrë dhe formuar. I themi ne i përjetojmë çdo ditë, ju thoni, i thon shqiptarët, shqiptarët i vuajnë dhe i përjetojnë. Po, kush i thot ata parlamentarët që ikën për arsye kriminale? Kundër krimit ju e quat krimin në administratë. E fundot krimin politik. Si mund thoni ju keni luftuar krimin? Kë krim keni luftuar ju? Kë krim keni luftuar? Këtë vëllane e ministrit brendshëm apo Tahirin, kë keni luftuar ju? Kë krim? Komisioni Evropian. Ja na pisim. Lufta që drejtuesit e policisë, ku i ketë arrestuar? Ku i ketë krimin? Ku i ketë krimin? Ju ke ata ministra që kanë luftuar për procedura, por i tashi më thënë ato më vetë. Ta Brea vjen keq, mos më akuza se akuza ka pasur për ju, vjen keq se do ta mos. Zoti Goja, pyetja është, Ju lutem, do kalojmë në publicitet nëse nuk daloni. Zoti Goja. Ju lutem edhe një herë, përse për këtë sfidës hapjes negociatave dhe integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sinqerisht, ore, a jemi gjithë shqiptarë dhe kërkojmë të hyjmë në këtë Evropë? Domethënë, e ka meritën majorancë, e ka meritën apo qeveria, apo ka meritën opozita? Unë mendoj që është një moment që realisht, nëse nuk bëhet lobingu nga të dy palët, natyrisht që rruga është e minuar. Kjo është e para. Atëherë, unë e kuptoj shumë mirë edhe problematikën që ka opozita, sikurse e sidhet që ka majoranca dhe problemet që ka majoranca e bandës. Kemi edhe ne pak probleme. Çështja është, o do zgjedhim lobingun bashkarisht, ose njëri do bëj lobing dhe tjetri do bëj mosbindje civile. Me mosbindje civile ne nuk shkojmë gjikundi. Ju e dini fare mirë. Flas parimisht, principialisht të histori. Dhe ndeshmërisht me ju, me veten edhe me kolegët që kanë turp. Çështja është më tjetër. Kanabizimi, tamare, kanabizimi i Shqipërisë si argument i qëndrueshëm për të penguar integrimin e Shqipërisë në BE ka rënë. Ju e dini fare mirë të. Edhe kauza e fundit të opozitës me mandatin e ish-ministrit të brendshëm ra. Tani çështja tani po. Tani çështja shumë e tjera. Si e trajton ti çështjen? Po mirë, unë po e trajtoj kështu pas e flas. Gjej gjuhën e saktë sepse edhe kërkon bashkëpunim dhe po bashkëpunim pastaj e deformon gjuhën dhe po gjen fajtorin. Nuk po e deformon gjuhën. Nuk po e deformon gjuhën. Opozitës. Shiko, është ngjarje reale. Shiko, kemi një 25-26 vjet që opozitës. Të lutem. Nuk është kaos, nuk e krijuam. E ka vërtetuar gjykata këtu që smuan ngjarje kriminale. Nuk e krijuam gjykata këtë të dhënat. Kemi një 25-26 vjet. Gjykata thotë gjykata. Është
Bëjmë vlerësime për vendimin e gjykatës për pafajsi njerëzish i referohen në mënyrë të barabartë. Sapo akuzove me procedurë, sapo akuzove persona shumë klart me procedurë që fshihen pas procedurave të tjera të tjera. Kemi tani nëse kjo është çështje, kemi ju lutem. Nëse kjo është çështje, po më lëmë të mbarojmë. Marr vënie, po më lëmë të mbarojmë. Kjo është çështje detyra, që janë bënë detyra nga qeveria, po lëmë të mbarojmë. Çiko, detyrat i kishin të gjitha qeveritë për të bërë. Nuk i kanë bërë. Pra, ja kanë në njëra tjetër, unë këto tash i filli fare. Këti fundi takoj Merida, që hapi këto rrugën pa kompromis, valla. Të bëri ky. Dhe ta do shkojmë, dhe ta do shkojmë përpara atij ku do shkojnë gjithë para drejtësisë të tërë. E hapi krahun këy para po instalo sistemi Luciano. Sistemi jo të mban brenda nëse ja ta pushë. Do të ta vesh jashtë. Nuk është për ky si po. Ky sistem po instalohet, ky sistem instalohet drejtësi. Po pse? Ky sistem instalohet në pojat e pse? Se janë tre vende skeptike atë. Nuk se s'ka. Nuk janë vende, nuk janë vende skeptike më. Nuk është ky problem. Nuk është kjo gjë që e bëni kështu. Ka të drejtë të bëni sa pyetje më shumë. Shikom, ka një deputet. Jo, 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 ka një rrymë deputetësh në çdo vend të Bashkimit Evropian që janë skeptik në zgjerimit. Vet Bashkimi Evropian është i lodhur me zgjerimin e kapitalit të vetë. Ne po flasim shumë ska lidhje. Ne po flasim. Po flasim po Macron. Asnjë s'ka thënë okay. Ka lidhje. Po pyetës se ka kohë akoma për të ndonjë zyrë. Ata nuk e kanë dëgjuar. Ne po flasim për sot. Po. Samiti i Bashkimit të Maqedonisë. Në radhë të parë, kancelaria gjermane e di fare mirë që hapja e negociatave e fut Shqipërinë në një monitorim të jashtëzakonshëm lidhur me këtë progres raport që kemi këtu që flasim lidhur me kushtet përkatëse dhe lidhur me progresin e mëtejshëm në luftën kundër korrupsionit, në luftën e sevdalësisë. Nëse hapet negociata ne absolutisht jemi më të monitoruar. Gjithë bëjnë ke këtu. E ke top tank këtu me gjithë. Ky është argumenti që ka përdorur dhe Basha, po dakord jam me këtë argument dhe pjesa e lobimit. Atëherë se bëhet gjelos për të futur. Po pra, nuk ka bën gjelos. Po deri tani unë do gjej ka shtatë ditë. Ne po themi që ka shtatë ditë. Ne po themi se nuk do të ka gjelos dhe Basha. Po që ka shumë rryma politike në Shqipëri që po gëzojnë kaq shumë që mos hapen negociata. Po sa nuk e di se gjumi na. Po thua ti, po e thua ti se nuk ka rrymë. Po si e ka shprehur gëzimin ton se po ma bit. Po si e ka shprehur gëzimin ton? Po si e ka shprehur? Po si e ka shprehur gëzimin? Në dy do të kemi çon. Lidhe ka kjo, ju po e lini topin sigurt. Që të thosh do të kemi mbështetim dhe si ka dalë live. Punën që ka bërë. Live, punën që ka bërë. Live, ta kemi parlamentin pa çelësi. Kjo do të kemi se do kanë. Si kemi parë ju. Po doli duke lobuar. Zoti Boçi. E tha. Zoti Kalevaj. Për të dhënë një sens. Do me dhe në lidhje me nuk besoj që ka asnjë shqiptar që të gëzohet nga mosapja e negociatave. Shqiptar jo po kritikan po. Po mirë ata shqiptar janë. Për ta përfunduar. Po shqiptar i thjesht kritikan po. Jo, mendoj që në Shqipëri dhe nuk është vetëm Shqipëri kjo, është edhe sa të gjitha vetëkohë politikës, shikoj. Përdoret shpesh karta e integrimit evropian. Se kanë hyrë me pallatet bisë, ata janë bërë miliardërs. Edhe politikë. Ata negociat po dakord janë po. Po po. Edhe duhet bër pak. Në vendet e Ballkanit përdoret shpesh Ballkan Perëndimor, përdoret hapja negociata apo një hap në tej në rrugëtimin e integrimit evropian si kapital politik. Do të thonë nuk përdoret si e mirë në vetvete, dhe si përgjegjshmëri më e madhe për të kryer ato reforma të cilat nuk janë bërë. Nuk kapital politik. Pra, po përdoret më tani sepse delegacion pse ka euroskepticizëm këtu? Euroskepticizmi i këtyre delegacionit holandez, që erdhi nga 7 parti, apo i CDU-s gjermane, që është partia kancelares Merkel, apo të francezëve, nuk vjen, nuk është një euroskepticizëm i drejtuar nga fakti që nuk duan, nuk pëlqejnë një krah politik në Shqipëri apo një tjetër, apo kanë një preferencë për një krah politik përkundër një tjetri. Sepse po të ishte ashtu, ose se Shqipëria ka kryer reformat apo nuk i ka kryer në vetveten, sepse nuk e di skeptika ka edhe kohën e qeverisë Berishës. Se debat për ta përfunduar skeptik, se der pasem pa e përfunduar fjalën. Po ne kanë një skeptik për edhe kohën e Berishës. Se po të ishte kjo logjik, po të nuk do ishin do ishte përdorur e njëjta retorik për Maqedoninë, e cila në vetvete ka shumë më tepër probleme se Shqipëria, sepse ka probleme shtendërtimi, ka pas probleme korrupsioni të thellë, ka probleme
Po sepse Maqedonia dhe Shqipëria, ja të ta shpjegojmë pse ka. Po specifikatona mos kemi vajë. Po jo, pra sepse Shqipëria dhe Maqedonia debatin tu, na shtep, na shtepton po debatin tu ka linga Maqedonia. Po mirë, po e mbyllim këtë muhabet, mund ta shih sqaruar. Sepse Shqipëria dhe Maqedonia janë të dyja në pritje të qershorit, të dyja në të njëjtin stad, të dyja vende kandidate. Dhe Maqedonia ka 10 vjet më shumë se sa ne, kemi më shumë kandidatë. Tani, se jo, i dash për gjë zoti kuaj, sepse pse Maqedonia? O zoti presidenti Serb dashin mbyll telefonin me prandimin nga telefoni Putin më çfarë fizin dashin. Ata ka sonëruar me CDU-s, apo ska lënë tash kryetari në analizat e tjera. Do të analizojmë vetë ai morbur. Do të bëj analizën e vetë se ç'ka kuptim. Po nuk ka gabim, se ku ngre se ka gabim ul telefoni. Po patjetër, po kshu është për të thënë si mesazh. Interesant, po nëse i telefoni kamera me po standard drejt. Kush i ka drejtë? Lutem, lutem. Po po kush i ka drejtë? I lutem. Ne do të vetë. Ne skemi punë me Vučić se është Vučić më radhë patjetër ke telefon atë jashtë. Po gjel. Patjetër. E para se të prema një. E para për kshu që s'ka diskuta për telefon. Në mënyrë telegrafike mos flas dot se tani me një fjalë shpjegoj dot asgjë. Tani problemi është ju thotë se Maqedonia, sepse Maqedonia dhe Shqipëria marrin dritën jeshile apo dritën e kuqe në qershor. Pra janë në të njëjtin stad, janë vende kandidate, të cilët presin të hapin negociata. Do ta krahasosh me Serbinë, po them Serbia doli më fal pra ta shpjegoj, doli nga një luftë etnike, bëri një revoltizëm për krimin e Serbisë madhe, ka sot një udhëheqës politik i cili ishte një nga këta revoltistët e vegjël para 15 vjetësh dhe sot është shumë më përpara Shqipërisë, qoftë drejtim të thithjes investimeve të huaja, që i thith edhe nga Kina, edhe nga Rusia, dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe shmafër Bukselit, qoftë Maqedonia që ka per capita dhe vitet e fundit një krizën e madhe politike, rritje më të madhe përpjesëtimore në drejtim të investimeve të huaja, në drejtim të funksionalitetit të ekonomisë, qoftë Malizi që është më para se gjithë këto vende të marra së bashku, e që është i vend vetëm me 600.000 banor, se ne me këtë do krahasohemi tani. Do krahasohemi me Shqipërinë e nderoxhës dhe do themi që bën progres nga 88-a. Jo, ne do krahasohemi me fikimet e shtëpisë nga Bashkimi Evropian. Ne nuk kemi më kësaj do tjera. Ose kuptoj tani se po janë të shkruara më qartë këtu. Po shkruhet në Komision Europian. Ishte edhe para 2 vjetësh Komisioni Europian. Ke kështu me kushtet. Ke pra 5 prioritetet kyçe. Dhe 5 prioritetet kyçe i ke krimin organizuar, korrupsioni, politikë me administratë publike. Raporti ose beja sot që ishte përfshirë administratë publike në zgjedhjet e fundit. Pra nuk ishin zgjedhje plotësisht të drejtave të drejta. Publicitet janë handikapet. Kalojmë publicitet dhe rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit. Ne mund diçka tani se. Po pas. Yeah.